Duke u rrit kosto, mund t'i ulet konkurrueshmëria dhe mund të vihet në vështirësi serioze. Profesor, në fakt duhet të them diçka që përpara një 3-4 vjetësh kur shkova për derë diçka rroba sportive në Itali, pash një palë mbathje Adidas, ishin made in Albania. Ndërsa si vjet kur shkova hyra në një dyqan in trend në Itali, prap ishte made in Albania dhe më bë qefi që ishte kjo rritje, me thënë të drejtën, rritje e kualitetit. Por si do ndikoj, jeni në gjendje ta përballoni këtë Florian? Shiko, unë nuk i heq asnjë presje asaj çfarë tha profesori, por desha të shtoj diçka tjetër që në sistemin e pagave, kjo prish komplet sistemin e pagave, sepse flitet që t'jepet një punëtori fillestar, që nuk t'jep rendiment apo është në hapat e parë, t'japësh një pagë 50.000 lek, me fjalë bën një shtesë nga 40 në 50.000 lek, 25%. Atëherë nëse këtij punëtori që nuk më jep rendiment, dhe është zero, që është në nxënës, ja ngrem 25%, pa atij që tash merr 60, 70, me sa duhet t'i arris? Është njësoj si në biznesin tuaj, ai roja, po themi që hap derën, t'i arris me 25. O ta bësh gati me një që e ke specialisht. Po operatorit, po redaktorit, po gazetarit, i cili ai është që sa duhet t'i arrisish, me fjalë kjo e çrregullon komplet sistemin e pagave. Dhe nëse bëhet çdo vit një çrregullim pagash sot me nesër, sepse kjo flitet me fjalë lajmi është sot, por do hynë në janar. Fjalë ne kemi kohë themi 6 muaj që të përgatitemi për një shtesë për 20% e atij zëri që është kryesori tek paga. Ndërkohë euro të ka rënë. Ndërkohë po të marrim edhe që euro na ka rënë me 25%, mund të fusim këtu edhe krizën që ka pas sektori modës si tekstile e këpucë në Europë, me fjalë janë një sër faktorë që ne e vështirësojnë. Por kjo ngritje arbitrare me premtime elektorale me 25%, unë nga përshtypjen që biznesin e manufakturës, ku janë rreth 65.000 veta, kam përshtypje që këto titullarë do i vënë në vështirësi të madhe. Nëse, siç e tha dhe profesori, nuk shoqërohet me amortizator të cilët mund ta ndihmojnë biznesin. Për shembull, herën tjetër kur e ngriti pagën nga 32 që bëri 40.000 lek, i kompensoi biznesit të manufakturës, prodhuesve, pjesën e shtesës të kontributeve të sigurimeve shoqërore. Kështu që ai ishte një ndihmë, pavarësisht se ishte, themi, 17.000 lek të vjetra, por për çdo punëtor që merrte një pagë minimale, atë gjithsesi biznesin e vune në një mbështetje që nuk ishte shpëtimtare, por që ishte diçka një amortizator që e ndihmoi biznesin. Shiko, e di sa më përshtypje që kam pyetur një person, një sipërmarrës në Vlorë, i cili kishte fason, dhe ai më tha që unë nuk ka njeri që nuk e paguaj 600.000 lek. Por, po fliste për të specializuar, për specialist. Pra, ajo më bën përshtypje, pra, ndërkohë në botë që këta që quhen Tironcino, që janë fillestar, i mbajnë edhe pa para fare, vitin e parë. Po, ka një pagë shumë atë ullët, jo në fazën e parë. Në Itali mund t'i marrësh edhe 5-6 vjetë, nëse ai mendon që ky nuk ka arrit atë shkallën e parë të kategorizimit. Por problemi çfarë të çon kjo? Kjo të çon që ti në një moment vështirësie, ato punëtorë që paguhen me pagë minimale që mund të jenë 5, 6, 7, 8, ti normalisht që ato do fillosh t'i largosh. Këto mund t'i zëvendësosh, ose të lësh vendin bosh, ose të automatizosh, blesh një makinë automatike që të zëvendëson 3-4 veta, dhe pjesa më vulnerabël, pjesa më dobët, e cila është dhe nga ana ekonomike, është më e pafuqishme, ato normalisht e kanë jetën e tyre kanë rrezik, sepse vendi i punës i rrezikohet. Po, unë mendoj që kjo është edhe një lloj stimuli, që ti e ke pagën e vogël derisa nuk je i specializuar. Në momentin që do specializohesh, ta arris humbë, se do i arrisësh ti vetë. Po ti arrit rregull, pa fjalë e punë. Ne s'kemi prit që na rregulloi qeveria apo mekanizmin. Ne po them veç pas pandemisë, që nga viti 2020 e deri në 2024, pagat tona arrit mbi 20%, pavarësisht vështirësive, si pasojë e
punës mirë që kemi bë, dhe normalisht mbi stazhin dhe aftësive të punëtorëve ne normalisht e kemi rrit pagat. Kështu që nuk është ajo autoritarizmi dhe diktimi i pagës që duhet të negojë. Tregu është i lirë, normalisht ka thënë ai biznesmeni edhe ne po të njëjtën situatë jemi, por e thash në sistemin e pagëve të rrisish pagë minimale të një punëtori themi fillestar me 25%, normalisht që ma kërkon edhe ai që të shirë specializuar me bën dy norma. Më bën dy norma në fundit. Ai që man ndërmarrje. A vërtet, drejt. Profesor, kemi një lloj tjetër, taksa 10%. Mua më duket një rikthim, domethënë, më duket një ekonomi primitive këto që e kanë me 10%. Po ta shohësh në gjithë të Europë 52 shtete, vetëm 4 e kanë, Gjeorgjia, Lituania, një nga këto, Hungaria. Ne duhet kemi parasysh kur bëjmë diskutimet për taksën e sheshtë ose progresive, që taksa e sheshtë ka qenë, si thua, më masive dhe më tendencë në vitet e para tranzicionit, se ishte një mënyrë edhe më e thjeshtë për të aplikuar, edhe një reagim ndaj periudhës tranzicionit ku kopjuan kryesisht ekonomitë liberale me taksa të ulta. Por taksë e sheshtë nuk do të thotë taksë e ulët, se ka dhe vende që kanë taksë të sheshtë, po e kanë 17% deri 22% siç e kanë disa nga vendet balltike. Pra, kur flasim për 10% ose edhe për 9%, siç është rasti i propozimi tjetër, është niveli më i ulët i taksimit, që natyrisht mund të jetë shumë i dëshiruar edhe për individët edhe për bizneset, është më i thjeshtë për të aplikuar, po problemi është që duke ulur kaq shumë nivelin e taksimit, kërcënohen dhe në niveli të ardhurave buxhetore dhe të ardhurave në përgjithësi, sepse më lejoni të përdor një term më ekonomik, të gjitha rekomandimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, Bankës Botërore apo institucioneve të tjera nënkuptojnë që një vend që është i përafërt me Shqipërinë, si vend me zhvillim dhe me zhvillim relativisht të mirë, duhet të ketë një ngarkesë fiskale 32 deri 35%. Çka do të thotë që nga prodhimi brendshëm bruto i saj të mbledhë nëpërmjet sistemit fiskal 32 deri 35% saj që përbendet të ardhurën kryesore bazë e buxhetore. Nëse ti ke një nivel informaliteti, nga ana tjetër ke edhe një nivel të ulët të taksimit, po këtu duhet të shtojmë edhe disa propozime tjera që në duke janë shumë joshte, po janë të vështira dhe të rrezikshme për të realizuar, për shembull do ulim përqindjen e sigurimeve shëndetësore, sigurimeve shoqërore, duke krijuar akoma dhe më tepër probleme edhe funksionimit skemës pensioneve, edhe funksionimit skemës gjithë shërbimit shëndetësor në vend. Kështu që çështja diskutohet në të dy karat e ekuacionit. Nga njëra anë lehtësirat që ti do bësh, por nga ana tjetër si do garantosh të ardhurat e nevojshme që të duhen që pastaj të realizosh edhe rritjen e pagave edhe shumë premtime të tjera. Kështu që unë mendoj që ne po luajmë shumë me çështjen e sistemit fiskal, jemi në grupin e disa vendeve ku mund të jemi nga të parët për ndryshimet e shpeshta dhe shpeshherë dhe drastike të sistemit fiskal, çka edhe biznesit i sjell pa siguri të mëdha se nuk bën dot as plane afatgjata, as një zhvillim më të qëndrueshëm, po dhe për individët dhe për institucionet është e vështirë që të aplikojë her pas here ndryshime kaq të mëdha taksash. Kështu që besoj që nuk është një propozimi i studiuar për efektet që do japi, dhe nuk janë bërë llogaritjet e duhura që nëse e aplikojmë tani 10%, sa shkon niveli të ardhurave në nivel kombëtar në Shqipëri në buxhet. Profesor, të njëjtën gjë më thoshte edhe një biznesmen i cili së pari këtë më thoshte kur u vendos progresivja në fakt nga qeveria Rama. Së pari thoshte taksa progresive tregon një shtet modern dhe një administratë fiskale e cila di të operojë edhe të bëj këtë 10% që në përgjithësi vihet në vende të prapambetura që kanë një përgatitje të dobët administrata fiskale dhe i bie shkurt ai. Por gjithashtu thoshte mua nuk më vret thoshte kjo ajo që tha pikërisht juve, nuk më vret 10 apo 20, më vret
ndryshueshmëria, vjen një qeveri e vë 10, vjen tjetra e vë 20, dhe kjo më të orienton totalisht të planet e mia që kam bërë në biznesin tim. Po. Jo vetëm në këtë rast, por në përgjithësi, në reagimet e biznesit, ky është reagimi më tipik. Më shumë se sa në një rritje taksave ose taks progresive, problemi jonë janë ndryshimet e shpeshta të taksave, se nuk na krijojnë mundësi që të kemi llogaritjet e duhura të planit biznesit, edhe zhvillimit qëndrueshëm, edhe shlyrjes kredive bankare apo dhe shumë elementeve tjerë. Dhe nga ana tjetër ka diskutime dhe edhe kjo mund të jetë një zgjidhje në fakt, sepse ka qenë një lloj edhe tejkalimi edhe abuzimi. Niveli 23% është niveli i lartë, aq më tepër që prek kryesisht të punësuarit cilësor, nëse mund t'i themi kështu, ata që burim kryesor kanë vetëm punën, po janë të mirë paguar sepse janë shumë kualifikuar dhe punojnë në sektor shërbimesh kryesisht, ku dhe produktiviteti i punës tyre është i lartë. Ndërkohë që biznesi dhe në shumë raste për t'i ke bërë favorizime dhe ja ke çuar edhe 6% ose një kategori bizneses dhe ke përjashtuar fare. Kështu që çështja shtrohet që e para njerë sot në botë pothuajse nuk ka asnjë vend me sistem fiskal unik. Sot janë sisteme fiskale të kombinuara, pra vendet kombinojnë taksën e sheshtë me taksën progresive, bile në disa raste edhe me taksën regresive. Çka do thotë që sa më shumë shtohen të ardhurat, aq më tepër ulet përqindja e aplikimit të taksës, për mos t'i marrë gjithë pjesën e fitimit, ose ajo që quhet plaçkitje fiskale, siç ka dhe në disa vende që sa më shumë rritet fitimi, aq më shumë rritet përqindja e taksave dhe vjen një moment që fitimi bëhet gati zero si pasojë e taksave, çka sjell pastaj edhe ato që quhet eksodi fiskal ose emigracioni fiskal që shumë biznese bëjnë nga njëri vend në tjetrin për t'u shmangur këtyre taksave. Kështu që unë mendoj që sistemi fiskal është nga instrumentet më të rëndësishëm të ekonomisë dhe financave të një vendi. Mirë është që të jetë sa më neutral në analizën dhe në aplikimin e tij, sepse kjo i krijon atë që quhet qetësi fiskale, edhe i sjell shumë qëndrueshmëri dhe bizneseve dhe individit. Po insistoj në faktin që përdorimi çdo fushate elektorale, bile edhe brenda fushatave elektorale, brenda mandateve qeverisë, sa herë ka atërime politike, kali betejës që bëhet grindja është problemi fiskal. Okej, atëherë. Profesori e shpjegoj në makro, e shpjegoj në perfekte. Ky që ma tha në fakt ishte italian, ky biznesmeni, tha, vesh ndryshe shikon ai ndryshe shikon. Jo, unë desha të shtoj vesh dy gjëra pra asaj që tha profesori në mikro. Se ti ndjen edhe në kurrizin tënd. Po patjetër. Atëherë, ne taksat nuk kanë qenë të larta as kur ka qenë Berisha, as kur ishte Rama, sepse kemi një nivel 23%, kur po të krahasojmë Itali që shkon 67 deri në 70, janë nivele shumë të ulta. Por këtu problemi është ndryshueshmëria e taksave, siç e tha profesori, dhe siç po e shohim që edhe kjo rritja pagës minimale bëhet për efekt të sigurimeve shoqërore për të inkasuar më shumë. Por kemi edhe ato taksat e fshehura. Atëherë ka taksë më të madhe se rënja e euros me 25%. Me fjalë, një biznes e ka 25% në muaj. Ti mund të thush çado takse, mund të vedosh çado takse, por një taks. Sa desha ta thosh një ore, ma bëj 20%, po mos luajte pikërisht pra. Jo po rrit rrogat me kaq që ne kemi eksportuesi shqiptar, prodhuesi shqiptar ka një rënje 25% po të krahasojmë me një vit e gjysmë përpara, vetë shka euro, taks më të madhe të fshet se kjo mund të ketë. Kështu që përveç atyre që tha profesori dhe është shumë e saktë se vendet, pjesa më e madhe e vendeve të zhvilluara përdorin taksën progresive, por ka edhe një problematik tjetër dhe unë kisha nevojë edhe për mendimin e profesorit. Llogaritja e tatimit të ardhurave. Është një llogaritje e cila është shumë në dëm të biznesit, por edhe të punëtorit. Sepse një punëtor me një pagë minimale 500.000 lekë e ka tatim vitar dhe 0. 501.000 lekë ai tatohet 23.000 lekë. Me fjalë, punëtori nuk do të tatohet dhe direkt shkon 23%. Me fjalë, është një taks që duhet të llogaritet, sepse fillon llogaritja jo nga 501 nga 1 lekëshi, por kthehet mbrapsht nga 300.000 lekë.
Kështu që kjo është një përllogaritje shumë e gabuar, po ashtu edhe... Më falë, tatohet 23.000 lekë të vjetra? Po. Fillon tatimi direkt dhe 1 lek mas 50.000 lekësit. Po, me i fjalë, ai që merr 500 e 1.000 lek, i bime me çu shtëpi shumë pak lek. Po. Dhe ajo e dyta e preku dhe profesori është çështja e tatimit të themi asaj shtresës mesme apo shtresës së kualifikuar. Sepse një punëtor i cili ka një pag 1.200.000, ai tatohet sa një biznes 23%. Kështu që edhe ky është një handicap i madh i cili duhet zgjidh. Plus kësaj është edhe përjashtimi që u bë biznesit deri në 140 milion lekë me tatim zero. Është një handicap i madh sepse ç'a ndodhi kjo? Kjo u duk sikur do ndihmonte biznesin, por bizneset ç'a bën? Sepse shteti nxjerr ligje e biznesi gjen shtigje. Ato filluan të ndajnë bizneset dhe t'i bajnë në 2-3 biznese, kështu që filloi shmangja dhe për atë këto duhen të rikthehen, por gjykata kushtetuese ju a hodhi poshtë, duhen të rikthehen edhe një herë të tatojnë edhe biznesin e vogël deri në 140 milion. Kështu që gjithë këto ndryshime, taksash, sistemesh fiskale nuk bëjnë asgjë tjetër se çordisin biznesin dhe po të thuash një investitorit huaj hajde në Shqipëri, në momentin që ti i përgatit një plan biznesi, nuk din se me çfarë sistemi fiskal t'ia përgatis, sepse pagat janë ndryshim të përhershëm, mënyra e taksimit është në ndryshim të përhershëm, kështu që kjo janë vështirësitë të cilat duhet biznesit të ketë garanci, sepse taksa si 10%, si 15% nuk është një taks e jashtëzakonshme për biznesin. Po veç sa thuj mos ma luj sa herë në ronë mendje. Pikërisht pra janë 6 muaj. Profesor, kjo puna e euros është kthyer në problem të madh, kursi i ulët i euros. Si e shikoni juve, a mund të ndikohet disi që të kthehet te 1.250 te 125 lekëshi, apo duhet të mësohemi dhe nga se ka ardhur e gjitha kjo? Thonë lekët e pisa, parat e pisa, unë nuk mendoj, sa të tjerë thonë është edhe turizmi, rritja e turizmit, futja e paras. Edhe kjo nuk duket e mjaftueshme se ne një pjesë të madhe të produkteve që ushqejnë këta turistat këtu importojmë. Mendoj që është fenomen strukturor, sepse po ta shikosh me logjik të thjeshtë dhe të pastër, duhet ishte ndikim që vinte nga sjellja e euros si pasojë e vendimeve të politikës monetare të Bankës Qendrore Europiane dhe forcia ose dobësia e euros me monedat e tjera, për pasojë duhet ishte reflektuar dhe te leku. Gjë që nuk ka ndodhur dhe në 99% ky është fenomen monetar brenda territorit shqiptar ose brenda Shqipërisë. Dhe duke qenë brenda Shqipërisë, shkaku kryesor është prishja e raportit midis lekut dhe euros. Pra, sasia e euros dhe disponibiliteti i euros në tregun monetar shqiptar është rritur shumë shpejt dhe në masë të madhe për shumë faktor, jo vetëm turizmi, edhe paraja informale ka ndikim shumë të madh, edhe burime tjera, ndërkohë që masa monetare në lek nuk i përgjigjet dot. Shkaku tjetër është që ne praktikisht jemi vend me 2 monedha. Sado që të themi që euro është monedha e eurozonës, praktikisht Shqipëri niveli i eurizimit është mbi 40%, niveli shumë i lartë i depozitave në euro, shumë transaksione bëhen direkt në euro, shumë çmime janë direkt në euro, pra praktikisht ne jemi si thosh të ekspozuar maksimalisht ndaj prezencës e euros në tregun shqiptar. Dhe përpasoj këto fenomene strukturore quan në këtë situatë ku jemi sot. Unë mendoj që kjo është situatë strukturore, nuk presim pos ndodhi në një diçka me përmasa madhore që kjo situatë të ndryshojë dhe leku të rikthehet prapë në 1 euro 120 apo 125 lekë, sepse faktorët që shkaktuan të ekuilibër të ri po e quaj, janë faktorë që për momentin asnjëri nuk jep shenja që do ndryshojë. As paraja informale që hyn në Shqipëri nuk duket që të ketë ndonjë ngadalësim. Ndërkohë, investimet e huaja direkte, të ardhurat nga turizmi, apo elemente të tjerë vazhdojnë të jenë në përmasa maksimale. Kështu që duhet gjykuar si një ekuilibër që do vazhdoj më e pakta 1, 2 ose 3 vite, nëse nuk do ndodhi në ndryshim tjetër, sepse sado masa që ne të marrim, bile
ne që në vitin 1992 kemi bërë një marrëveshje me Fondin Monetar Ndërkombëtar që kursi i këmbimit është i lirë. Pra, as qeveria dhe aq më pak Banka Qendrore nuk kanë as mandat dhe as instrumenta që të ndërhyjnë për ta ekuilibruar kursin e këmbimit dhe për shtim të rasteve kur ai bëhet problematik në ekstrem dhe mund të cënojë ekuilibrin financiar të vendit, gjë që nuk është momenti. Kështu që vendet tjera që janë gjendur në këtë situatë, si Shqipëria, e kanë zgjidhur me politika paralele shtetërore të qeverisë që sektorët që preken më shumë nga ky ndryshim i kursit kanë mbështetje dhe lehtësirat një natyre tjetër për t'i kompensuar këtë efekt negativ të kursit të këmbimit. Po, ndërhyrje direkte është shumë e kushtueshme, është shumë e vështirë dhe pothuajse e pamundur kaq të ekspozuar sa që jemi ne nga prezenca dhe përdorimi i euros në Shqipëri. Profesor, po duket sikur ajo teoria që zhvlerësimi i një monedhe rrit në një farë mënyre eksportin ose importin e saj sikur është shtrëmbuar në Shqipëri. Edhe ky ekuilibër i ri nuk është 100% negativ, ashtu siç nuk është 100% pozitiv. Kur është leku i fortë dhe euro i dobët, favorizohen importuesit dhe defavorizohen eksportuesit, siç është rasti dhe i industrisë me fason. Kur është e kundërta, favorizohen eksportuesit dhe penalizohen importuesit. Pra, ose favorizohen ata që kanë kredi në euro po të ardhurat në lek, favorizohen dhe disa statistika të shtetit. Neve jemi në një pozitë që penalizojmë eksportuesit tanë, apo jo? Për momentin eksportuesit, po jo vetëm eksportuesit, penalizohen ata që kanë depozita bankare në euro, penalizohen sidomos një pjesë e madhe e familjeve që elementet kryesor të konsumit i kanë në euro nga remitancat që vinë nga jashtë, sepse një euro është më e dobët dhe çmimet janë më të larta, po njëkohësisht shtohet edhe vështirësia për sa i përket turizmit, sepse një pjesë e turistëve vinë nga zona euro me euro dhe i gjenë çmimet më të larta në Shqipëri, meqense euro është pak më e dobët. Pra, në të dy rastet ka edhe faktorë që ndikojnë negativisht, edhe faktorë që ndikojnë pozitivisht. Prandaj kërkohet edhe një politikë më aktive qeveritare në mënyrë që të kompensojë ata që humbin dhe të mbështesin akoma dhe më shumë ata që fitojnë. Ferjan, jo e gjetët se ky fenomen e kaloi vitin. A keni gjetë në një lloj ekuilibri? Jo, është e pamundur të gjesh ekuilibër sepse është një situatë që nuk ta thot asnjëri, me fjalë asnjë nga institucionet, si Banka e Shqipërisë, po ashtu edhe Ministria e Financave, nuk ta thot se kush do jetë trendi. Dihet që do jetë një trend rënës, por me sa nuk arrin të na paktën na përgatisin.